Jemi së bashku në lojën shpërblye, se sot kemi dyshek për fëmi. Kemi Parko Art Motion, të per gellin fjus nga Komodita Home, kena... Dhe një pako me produktet Prince Cafes. Këto janë shpërblime cilat do të jepëm për të gjithë shikuesit apo telefonuesit që kam fatin, ti marrin, sigurisht. Êshtë pak shqipe, po. Ne se njerë, merë frymë me hunë, me hunë. Shre me gojë, se mu shë frymë pak të... Po, ka mushtru, krone, ka mushtru. Edhe pse unë nuk mujta sa normal se Geta ka kondicion tjetër, sigurisht, po të pak tët duhet me umundu, me majt trupin shnetë, shumë njona pri formave më atleta është kjo që e kemi prezentu ma herët me Getën, po, shkojmë me telefonuesin e parë, edhe të shkojmë se kush është edhe sa ka fat me marë njonin pri këtyne 4 shpërblimeve. Ka gja fat lëmë, po do fka me kumë për me marë një 4 shpërblime. E kemi, dika, mirë më njëse. Të përshëndesim shumë. Kush jeni dhe nga telefonon e zonë, se s'pas nga full mati edhe po kam qef me full. Se shumë, e jam të provu që zdi sasën, jam të zanër. Hajde të shojmë, nështë asit djet, mund të fitoni, për shpresojmë shumë. Se le kroni. Ta shumë sa është faklu me zonja. Bravo, bre. Që, një pako me produktet princet vjen të te sot. Po, kjo mund me qenë jo dhurata vetme, pasi që në këto pako bështilën, apo ma mirë me thonë, fshien e 10.000 shpërblime, kryesorën të atregën Shqipja së tash. Pej 50 euro e naltë, fiat 500 gjithë dëmuj do t'jepet për një konsumues regull të kafës, edhe nëse i bjenë, sigurisht. Që ka diçka dhe ma shumë? Ka banes në kryoqytet, banes në kryoqytet në qendër të kryoqytetit. Një super banes do tjetë, por ka gjithë shka, princi është njëna prej, them, gjithmonë prej partnerve tjetës që jemi së bashku me ta, që mësë shumë të shpërblen klientët e saj, dhe jo vetëm klientët besnik, sepse aty ka edhe klientë të rinë, klientë eksistus që blenë kafe, sa më shumë që blenë, ashtë më shumë shansa për të fituar, krone. Realisht që kjo, më ka burë shumë për shtypje se disarë këna pas rastin me dërzu makina dhe vetë dhe këna pas që për një me kanë shku ta mënë të dikur që... Kemi për cilë, bile se kemi për cilë dërin në momentin kër edhe i kanë marë pas taj edhe emocionet familjare, gjitha kështu që shkojmë me telefonuesin e dytë. Po, kontrolani paketat para se mërë. Mirë më njësi. Mirë më njësi. Të përshëndesim. Përshëndesim. Nga cilë qëtet lajmëroni dhe kësheni zëtri? Ametin nga Vështreja. O, përshëndetje zëtri Amet, shumë keqë që ratë në ligën e tretë futbol. Vesh përshpresoj që kime pas fatë një lojtë pak të. Hajdi koftë. Hajde, zëtri Amet, shpresojmë që kime marë sot një shpërblim. Zëtri Amet, fatë këtësish ka që du të kjo shaja e kaltër që s'ka, por të rojmë fatë herën tjetër, provo prapë. Faleminderit. Faleminderit që ishe pjesë e jona, zëtri Amet, për ndryshe për pak, dhe zëtri Amet kemi qenë fiktus, për pak ka mujtë dhe vushtria me pështu pi ligës, për nuk pështaj. Hajde, shko nga menjerë me telefonusin tjetër, i kemi nga edhe 4 minuta, para me ndoje. Për 4 minuta kemi e pëtje dhe une 3 shpërblime. Hajde, të përvojnë apo mujna me thyshtë. Mirë më gjesi, kush nga telefonon dhe ku, nga cili vend, në fakt, nga telefonon? Alo. Të përshëndesim shumë, kush nga telefonon? Mirëtia nga Zbicit. Faleminderit shumë, të shpresojmë të kesh fat, hajde po e sillim me njerë, dhete. Dy herë të njëtë në vend. Faleminderit shumë zoj që ishe pjesë e lojës, të marë parasysh që nuk kena shumë ku, apo provojnë me njerë me marë të leshikusin e radhës, dy herë për pakja. Ka për gjallin. O bre, të peri të shkapin grepës. Për në dryshë super për doktor. Shumë. Si do më stash vere se mujna me marë me vetë edhe natyrë. E marë me vetë në detë. Në detë. Shkojme një telefonus tjetër. Mirë mëngjese, e kemi dikën linë? Mirë mëngjese. E ka lëshu zanën e televizorit për mduket, edhe tash është ajo pasoja që nuk dëgjohë. A bojnë anë i gjasë? E kemi, jo, e kemi telefonuesin tjetër. Mirë mëngjese? Mirë mëngjese. Përshëndesim shumë, kush nga telefonon? Miftare nga Prishtina. Miftare, shpresoj që t'jesh fituas. Hajde, për ta sili pak më. Hajde. Si do që tjetë, edhe pse zotri Miftare nuk është në linë, për pak.
kështu ja joa produktin pa tjetër. E përshëndesim shumë, sot s'ko asgjë, është e portokallta, ajo ku është ndalë që gjeta, e presim me njerë telefonuesin e radhës, edhe, hajde me joa, njështë problem. Hajde, sa flete me telefonuesin, a vesh pësit, mirë më ngjese. Të përshëndesim shumë, kush nga telefonon? Nima, nga Deshani. Hajde, po provojmë, sile. Për Deshani. Të shojmë se ku po ndalët. Është dhënë më pako me produktet Prince Cafes. Hajde dhe njerë si le. Shumë kesh. Hajde të shojmë se ku po ndalët. Hajde, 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 hajde. Të përshëndesim shumë. Po fatkesisht që ka rënë tek pjesa ku s'ka është problem. E marim edhe një telefonues tjetër. Të shojmë se kush nga telefonon. Mirë më ngjese. Vëlla, së du në ti. Me të rrej një anë i tjetër. Kënë atë regu shumë cak. E cina të regu. Draje me dorën veç pak, shqipe. Hajde, deli edhe të pak anena, se ma ke pështi e lanën. Nuk atë funksionu, shke lojt i shka. Mirë më ngjese. Mjesë. Mirë mjese. Kush nga telefonon? Nuria nga Prishtina. Ju përshëndet, shqipe, zbashku me Kronin. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, zonja Nuria. Shpresoj të jeni edhe fati. Që dy herë nuk kom fitue, inshallah sot të taj diqka. Ta është zonja Nurie, veç kalëzëm të, apo dëmë të asil kroni a Shqipja? Cili ka ma fatë. Hajde pëllojmë kronin sot, edhe pse heq fatë. Hajde kronin. Se shohe. Zonja Nurie. Që ty... Që... Kërë kom të njërë edhe sot më së më fitu, më nuk të i rëjqë. Jo, la sot e more, ma më së thërë tash ma se e more shë përblikën. Ty lojnë arënë dhe aty në tjerve, një pako start nga artë moshën shkom për ju. Faleminderit shumë. Futbol, filma, seriale, turke, dhe gjithë shka që ju pëlqenë. Ki me folë, me shoqë në telefon, kur s'ka më të nalë, ato e ki të sigurët, internetin e ki... Si loqkë, edhe një telefonu si fundi tjetë për sot kroni të shojmë edhe dy shpërblim e tjera, i kena edhe kape jep edhe një shpërblim, se mas ne i të kalëzojnë e ty. Shpërsojmë që me... E kemi dikën linë, të risa ta kemi, mos haroni që gjitha shpërblimet vinë me posër mik-mik në shtëpite juaja, vetëm ato shujtat dhe pa tjetër pjesa e derivatëve duhet me dërgu veturën. E kemi një telefonu si fundit për sot, kush po thratë? Mirë më ngjese. Mirë më ngjese. Të përshëndesim shumë, kush nga telefonon? Telefonon Tina. Tina? Tina të përshëndesim shumë, urojmë që të kesh fatë. Pas ke ushtru shqipe. Te ishtë ta shka bona, o ne? Hajde, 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 hajde. Pik pyetja, thot edhe njerë, se lekroni, jo shumë. Hajde. Vita, derisa kroni të taj apë dhe një shpërblim, hajde se duhet një të regu shikuzve, cilat janë temperaturat. Një toper, a është toper, toper gjel infuz nga komodit, a shkom për ty zoj. Faleminderit shumë. Kjo është taj produkti o ti preferuar. Falenderojmë shumë. Ska është telefonuës më, një shpërblim ka mbet, për ditëve tjera, sigurisht do t'jo apim. Edhe, a i ke produkti që... E ki një prej meje, se ki qefti shumë. O, falimderit. Mere luën shpërblyse, të pere. Falimderit shumë kronë. Shumë falimderit. Shkojmë me motim për herë të fundit sot. Ju të regojmë se cilat janë temperaturat e dinës.